ju që më shqetson është fakti që të rinjt e Partisë Demokratike frymëzohen ende nga Sali Berisha. Edhe pse ka 8 vite që është larguar de jure, se këtu do e dilet, de jure dhe de facto, de jure nga drejtimi i partisë, duket se sërish është personazhi i vetëm që ngjall entuziazëm, besim. Dhe këtë e shikoj pak si jo shumë pozitivisht, sepse do duhet kishte figura të reja, fytyra të reja që ngjallin besim. Ato. Ti je i sigurt që ato janë duke u afrutash ti? Ato janë duke shikuar nga PD-ja. Dhe është duke punuar për një gjë të tillë. Por që Sali Berisha është lider këtë se mohon në Sedi Rama. E urren, por e pranon është lider. Dhe liderat bajnë të kthejnë në realitet ëndrat e njerëzve. Tek, de facto. De facto, thuhet se Berisha ka qenë pas shumë vendimeve të Lulzim Bashës. E besoni? Ma kanë thanë prej 8 vitarësht, në çdo studio televizive. Dhe kam qenë vetme që i kam thënë nuk është e vërtetë. Pra juve dhe, nuk i ka përjashtuar Sali Berisha. Dhe jo absolutisht. Edhe unë e di që pak më kanë besu. Po ti kisha thënë dikujt 6 muaj përpara që Lulzim Basha do të përjashtojë nga grupi parlamentar Sali Berishën, çfarë do më kishin thënë?